pytje. Ky është televizioni im. Unë jam Fjodor Sharka. Nëzënësit e klasës e pare viojnë për disa javësh për gatitjet për festën e abetarës. A e, Nëzënësit e klasës e pare në ndretimin e mësuesi Donika Kushi ka filluar për javësh për gatitjet për festën e abetarës. Materialet e gjetura e në për këto fest janë përzjedhur me kujdes. Gjenë aty vargje për shkollën, ditën e partë të saj, për mësuesin, abetaren, për shokot, prindrit e tjerë. Nga sërat e tyre burojnë këngë plot në ashuri, her -her ritëm, e dashuri, herëherë me rritëm e herëherë të qeta e plot në mbëllësi. Gjëto ditë më shumë, ata perfekcionojnë të mësuarit për mëndësht të poezive dhe këngëve, interpretime të shoqëruara edhe me lëvizje në sikron të asaj që shprehin me fjalë, komplimentojnë më së miri performancën e se Shkolla ofron një diset e këndshme dhe komode për përgatitin e festës, por ajo që ata përqenë më shumë është të borë i shkollës. Hapsira, a i ripastër, një diset e ndryshme që mbarë në vetë vete kjo borë, bënë që në si të ndjenë vetën të lirë, të gëzuar e plot gjallëri. Largojemi nga këta fëmijë të mbërkulueshën duke i lënë në shoqëri e muzikës dhe të njëri tjetërit. Pa haruar që pranë ka mësuesin e dashur që nuk ndajt asë një qasë për tërë. bëndës. me sukses testimet e tremullorit të dytë për periuvën janar mars. Muaj mars është muaj i treti tremujorit të dytë. Ky muaj shënon bilancin e punës tremujorit të mësuesve dhe nëzënsve për arritet sa më të larta në qëto kopertin të fushave të dijes. Trupa arsimore është angazhuar dhe e përfshirë e tëra në përgatitje në testeve cilësore në qëto lëtë nuk mungojnë për sëritjet, konsultimet, orët e studimit dhe gjithso gjë që është në dobit të nëzënësve. Angazhimi maksimal vërhet edhe të nëzënësit për të da me rezultate sa më të larda. Në këtë kuadur, u zhvillua edhe takimi me prinder, si e prej faktorve të rëndësishëm për bërbajtin e punësën. Nëzënësit të në, pjesë marësve fitues në olimpiadën e kimisë vetën të tërsisë. Zhvillimi o Olimpiadave kompëtari në arsimin bazë dhe mëstimin e mesëm të lartë për vitin shkollor 2021-2022. Faza e parë në bazë shkolle u zhvilluan në arsimin bazë në lëndën e matematikës, ku nga klasa e nëndë morën pjesë 3 nëzënës. Në arsimin e mesëm të lartë, Olimpjada u zhvilluan nga data 13 djetorë diri më 22 djetorë në lëndët matematikë, ku morën pjesë 9 nëzënës, fizikë, ku morën pjesë 7 nëzënës, kimi, ku morën pjesë 5 nxënës, biologji ku morën pjesë 5 nxënës, gjuhë shipe, ku morën pjesë 5 nxënës. Në, në fazën e parë të zhvillimit në bazë morën pjesë gjithsej 34 nxënës. Faza e dytë në nivel rrethi që u zhvillua nga data 8 janar 2022 dheri më datë 12 shkur 2022, morën pjesë 8 të nëzënës në lëndët. Në Fizik, një nëzënës, kimi, një nëzënës, biologi, një nëzënës, Gjua Shqipe dhe Letërsi, 5 nëzënës. Faza e tret në nivellët kompëtar, nga shkolla jonë do në fitues 3 nëzënës dhe do të marim pjesë në lëndët. Kimi, 1 nëzënës, Klevis Neja, Gjua Shqipe dhe Letërsi, 2 nëzënës, Bajrije Sinani, Argjena Feratsaku. Shkolla në nëshkresi pavarësis në Bisefa, vashetimisht ka pasur fitues në olimpjatët dhe zhvilluara edhe në vitet e më parshme. Shkolla jone Pjesë marësën në organizimin në ditës e karnavaleve në qytetin tonë. Ditën e prente, më një mbëdhjet në qytetin tonë startoj dita e karnavaleve. Krahas shkollave të ndryshme të qytetit e të fshatit, u rëndit edhe shkolla jone me përfaqësësi nga nëzënësit e klasës e 2, të 3 dhe të 4. Shumë dhe shmëria e veshjeve ishte për të admiruar. Shikoja të princesha, mbretër, maskat e darmishë, Zoron, Spiderman, ushtar kalorës e tjerë. Nëzënësit para në shëndër të qytetit, ata unisën nga banka dhe arritën para sheshit të bashkis. Nëzënësit të shuan për shëndetjet dhe koncertin nga fëmijet e shëndër kulturore të qytetit të cilët, i dhanë kësaj dite, gjyra dhe atmosfera të gëzueshme. Kë ishte edicioni i lajmeve për fëmi. Miru pafshi.